Gjykata kushtetuese mbron të drejtat dhe liri tuaja themelore dhe sigurohet që Kushtetuta e Republikës së Kosovës është duke u respektuar dhe zbatuar drejt. Nëse konsideroni se autoritetet publike kanë shkelur të drejtat dhe liri tuaja themelore të garantuara me kushtetut, atëherë ju mund të parashtroni kërkesë në gjykatën kushtetuese. Gjykata kushtetuese do të pranoj kërkesën tuaj vetëm nëse përmbushni kriteret e përcaktuara me kushtetut dhe ligj. Kërkesën mund të parashtroni në përmjet formularit për parashtrimin e kërkesës, të cilin mund të shkarkoni në webfaqen e gjykatës kushtetuese, gjk.viz.ks.org. Formulari duhet të jetë i plot, i qartë dhe i shoqëruar me të gjitha dokumentet e nevojshme. Pasi të keni parashtruar kërkesën tuaj me post, përmes e-mailit apo duke e dorëzuar atë në gjykatën kushtetuese, kërkesa juaj do të regjistrohet. Gjykata do t'ju njoftoj juve dhe palën kundërshtare për regjistrimin dhe numrin e lëndës. Vendimet e gjykatës kushtetuese merren nga gjyqtarët me shumicë të votave. Gjatë zhvillimit të procedurës, ju keni të drejtë të qasjes në lëndën tuaj. Gjykata kushtetuese vendos nëse ju janë shkelur të drejtat dhe liri tuaja themelore, duke u bazuar në Kushtetutën e Republikës së Kosovës, në konventa dhe standarde ndërkombëtare dhe praktikën e gjykatës evropiane për të drejtat e njeriut. Vendimet e gjykatës u dorëzohen palëve, publikohen në gazetën zyrtare, si dhe në webfaqen e gjykatës. Vendimet e gjykatës kushtetuese janë përfundimtare dhe të obligueshme për të gjithë. Pra, ndaj tyre nuk mund të paraqitet ankesë.